Sot jemi rival, por gjithmonë kemi qenë shok. Kafe edhe çaj për të gjithë fansat e Turqisë. Keni paguar në vitin 1999 dhe sot nuk na detyroheni asgjë. Të gjitha janë pa para. Mentori është autori këtij mesazhi domethënës, Mentor. Sot Pse e bëre këtë? Sot është ndeshje shumë e rëndësishme për Kosovën. Sot është ditë shumë e madhe për neve, për tifozët, për gjithë shqiptarët. Një falënderim, ndoshta shteti më mik mas Amerikës është Turqia. Kështu që një falënderim shumë të veçantë për këta. Sot nuk detyrohen asgjë të paguajnë tifozët e Turqisë, as kafe, as çaj. Edhe shpresojmë fitore sot. Sa ju ka bo përshtypje, pe shoh që po e fotografojnë vazhdimisht. Shumë, shumë domethënie kjo, nëse kom ditë, se kom bo mend se bëhet ka që famshme kjo, kështu që, por u dash me bo këto, po, më e pak tash mund të bëjmë. Më e pak, kjo është diçka asgjë, me thënë. Por një shenjë respekti edhe një traditë jonë shqiptare që jemi mikprica. Do të më tregu këtë popullit se na jemi mikprica. Gjatë 90 minutave në fush do të jemi rival, kush fiton sonte? Sot fiton Kosova, gjithsesi. Na dojmë Amerikën më shumë se Turqit, kështu që na e meritojmë shku në Amerikë. Faleminderit shumë. Faleminderit.